Bizneset kërkojnë heqjen e procedurës së rivlerësimit me çmim e referencë nga administrata doganore për mallrat e importuar. Kërkesën e artikuloi presidenti i Dhomës Amerikane të Tregtisë Senio Jaço në një takim me përfaqësues të Drejtorisë së Përgjithshme të Doganave. Është një çështje e cila përfundimisht do një zgjidhje. Vizioni jon është ndryshe, vizioni jon është që çmimet e referencave të eliminohen krejtësisht, sepse janë metoda të vjetara dhe të prapambetura. Në mbështetje të kërkesës për eliminimin e referencave doganore, kryetarja e Komitetit të Taksave dhe Doganave në Dhomën Amerikane të Tregtisë, Alketa Uruçi, parashtroi këto argumente. Le të shohim, a i kemi çmimet e referencës të sakta, apo i kemi çmime që ndryshohen shumë rrallë, që bëjnë referencë në disa tregues çmimesh që nuk janë të aplikueshëm për tregun shqiptar, duke ditur cilësinë e mallrave që hyjnë në Shqipëri, vlerën e ulët, vlerësit konsumatorit e tjerë me radhë. Ndoshta po i bëjmë referencë ose po aplikojmë ca çmime referencë që nuk janë të aplikueshme për ato mallra. Teksa i vlerësoi si shqetësime jo të përmasave të pretenduara, kreu i doganave Genti Gazheli premtoi më shumë angazhim në përmbushje të kësaj kërkese. 96% e madrave që vinë, që hyjnë në teritorin doganor shqiptar, është doganohen në bazë të faturës të nenit 1 të ligjit 3 dhe 4 të vlerësimit. Kështu që jam i sigurt që në të ardhmen ne do bëjmë çështë mundur struktura re e cila po vjet do aplodohet, besoj, brenda muajit korrik, por forcon atë që u that, kontrollin a posteriori dhe kontrollin e riskut. Çmimet referencë janë një listë publikuar në faqen e internetit të doganës shqiptare, nën emërtimin dosja e të dhënave të disponueshme, e cila përmban një listë çmimesh sipas grup mallrave, mbi të cilat vjel taksat dhe akcizën.